Banorët e njësisë administrative të Katundit të Ri kanë zhvilluar sot një protest për para bashkisë së qytetit të Durrësit, ku kërkonin të revoltuar takim emergjent me kryetarin Vangjush Dako. Kanë mjaftuar vetëm pak minuta reshje me intensitet të lartë për të sjellë në qendër të vëmendjes fenomenin e përmbytjeve. Më shumë se 70 banesa e 10 hektar tokë janë përmbytur, tregojnë banorët e njësisë administrative të Katundit të Ri, të cilët nëpërmjet kësaj proteste i kanë kërkuar instancave përgjegjëse të marrin masa të menjëhershme pasi prej vitesh, sa herë që ka reshje me 10 shtëpi dhe sipërfaqe të tëra tokash bujqësore përmbyten. Me sa duket këtë pranverë, banorët e kanë humbur durimin edhe për faktin se kanë kohë që marrin premtime për zgjedhje dhe nuk i ofrohet asgjë. Ata tregojnë se çdo vit pësojnë dëme materiale nga përmbytjet e shpeshta. Ne duam takim me kryetarin e bashkisë, se aja thosjetore aty a nuk vjen më të pa fare. Aty nuk është shumë, një përmbyt 3 herë, e sarale, tjetë mytë është të shi, 16 maj, ujdi hala është, gjithë natën ujti 2 metra me në shtëpi, gjithë miellat aty, 3-2 lum tokë që kam aty afër, nuk ekziston asnjë lloj bime mbi 3 milion lekë që kanë hiqë, nuk miellën më tash. Me serë me gjithë. Një katastrofë, po të vish me pa dhe ujti hala ose mrenë ka dhe 1 metër ujë, parcela le shtëpiet, lutje këto. 7 vjet nuk ka vënë dorë fare. Nuk ka vënë dorë fare. Fare, kanalet bllokuar. Janë bllokuar kanalet, janë bllokuar posetat 4 herë në vit përmytna. Gjithë miellat, zërzavatet kanë ikë, kofshit kanë ikë. Ne kërkojmë një takim me kryetarin e bashkisë që të marrë diçka, një mas, që të po, ngret agjinatura, të hapen kanalet, pse i paguim ato, ne i në të në qupë për ditë në burg, pse së pagun drita, ti ne të pagu drita e utjen e qithë ato, e asë një kondit nuk në pëtësonë. Ne kemi 24 orë që jemi përmbytë, dhe asë njoni nuk ka morë masat që më ardhë me u interesu. A jemi rëpë, a jemi kafshë, se që jemi ne, vëtëm këta e dinë. Atëherë, motivi onë është që kjo bashki, ose kjo qeverit, vjerit marri masat, se u bëha 6 herë, për mrena 1 vit e gjysmë 2, që ne përmytemi dhe nuk vjen kush asë me në pa, asë i gjo fare. Atëherë, ne dumë takim nga kryetari bashkisë, vjerit në japi një zilje, si për ndryshe, do të marri masat më të maja dhe nuk dumë që të arrim që kjo punë të shkojë shumë. Ne dumë në zjedhi halin që kemi ne. Banorët tregojnë gjithashtu se nuk është vetëm problemi i reshjeve ai që bëhet shkak për përmbytje, pasi si pas tyre, këto raste janë të qëllimta, pasi në fshetësi të plot, janë hapur portat e liqeneve apo rezervuareve. 10 banorë të Katundit të Ri akuzojnë qeverin, sepse si pas tyre, kanë hapur rezervuarin e bovillës.